Thot se lidhje e bejve, hamelive, është gabim që bëhet sepse të largon nga Allah, dhe pse ka të kneti sa hoxhëllar që njerëzve u bëjnë hameli, hoxhë e nisë. Normalisht për neve duhet jetë më rëndësi që kënë se Allahu Azogjel që ka kërkën për neve dhe që ka në afronë afrë ti dhe që ka në largon për ti. Dhe e që ka në kamësu Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, nga se për neve shemë bëllë është Muhammedi aleyhi sallallahu wasallam. E pasaj veprimet e njerëzve, nëse në ndihmojnë për të realizuar që ka kërku Allahu për neve, im dëgjojmë dhe respektojmë si kurse të regojnë dhe hoqë e bekiri në raportet me burën dhe grunë dhe kështu vazhdojmë dhe të raportet në të gjitha aspektet, hoqë me gjemat, vla me vla, kojshin me kojshin e kështu marav. A dite që ka nabë për lidhën e hajmalijave, të peve të ndryshme janë të shumëta, edhe djetarë të përmenë se kjo në qërse haram, në shirkë, gjithë cilë dhe do të largon njeri unë për i Zotë Gjellë Gjellalu. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e cekën një hadith e ka të shumëta. Një dit e ka pan njëri të lidhë në dorën ti një pej, edhe ka thonë, këpote këtë, nga se nëse vdes e kjo ndërtone, ma e flehte e beden, kur nuk i me shpëtu për gjenemit. E kjo është kërstimi madhë, në ne jemi të obliguar në gjuhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe se në godit diçka që kemi nevojë, të kërkojmë dim, atë të kërkojmë prej Allahu të azogjel, për mes metodave që i dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, për mes mjetëve që edhe shpatëve që Allahu i ka bo legjitime për të kërku për ti ndihmë ose shërim ose të i kalim të krizit e kështu më radhë. E e që ka veprën të tjerët, ka është aquën hëgjëllar apo në qënë hëgjëllar, kjo është përgjësin e tyne edhe këta të tjekëm në darim për Allahu të asoqenë për ato që ka veprën, si kur sa ta të gjithë të tjerët. Mirë për neve është përëndësi që ne të shikojmë që ka namësën Allahu asoqenë edhe që ka namësën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ajo që ka veprohet nga të tjerët, matët me peshorin e shëriat, me peshorin e Kuranit edhe peshorin e sunetit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për ne aty ku ja shirojnë, i ndëgjojmë dhe respektojmë. Aty ku nuk ja shirojnë, atëre e ndëgjojmë dhe respektojmë Allahun e të dërguar në ti. Për rësujë edhe njëherë imam Maliku, radiallahu anhu, ki ndëgjua për ati imamin e madhi, imam Maliku, rahimahullah, një ditë ka qenë duke nejtë Medine dhe ka thonë, gjdo kush për i neve, e ka qenë alimi madhë edhe ka nejtë Medine, edhe ka thonë gjdo kujt për i neve i mirët fjole dhe refuzot, fjole jeme, fjole ati e këti këshme radhë, është fjole qëla nuk është 100% që duhet mirë, mirë po ja i parashtrohet edhe i paracitet fes, e nëse pajtohet e këshme radhë mirët. Thati imam Maliku, gjdo kujt për i neve i mirët fjole, i mirët vepra ose refuzot, përveç ajo që vjen për Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Për laja që ka vjen për Muhammedit alaihi wasallam, ajo është obligative. Ajo është domosdoshme për neve, ndërsa të tjerat janë kontestuese të cilat do të thotë i nështrohen dhe i paraqiten argumenteve të shëndosha të shariatit. Për arsye nuk bën që të jenë shembuj për neve askush pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sikur të thotë Allahu në sunn Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Por ju e keni mosën, shëmbulltyre më të mirë në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe shëmbull, edhe mosën për ata të cilët e besojnë Allahun, edhe të dërguarin, edhe ditën e gjykimit. Për neve si musliman, kjo është mosën, kjo është shëmbull. Nëse ai s'ka vendosur, edhe ai nuk ka urdhëruar, edhe ai nuk e ka predikuar, përkundazi, i ka qortuar, edhe i është kërcënuar atë që bën këtë, për neve kjo do të jetë valide edhe legjitime. Të tjerat janë ato të cilat i nështrohen edhe i porulen në vendimet e Allahut edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për neve veprimet e tjera nuk bën ti handicap që kompleksohemi para tyre se valla pe bankën çu shonë melon, jo për neve duhet të jetë sikur të thash legjitime fjala e Allahut dhe fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është atë se duhet ne ta veprojmë veprimet e tjera sikur të thash nuk janë ato të zënë obligon që ne duhet ti veprojmë pavarësisht se pe ku mburojnë, përveç se burojmë prej Allahut azza wa jalla dhe prej Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu adin masbir.